respektuar familjar të dëshmorëve, ardhashës nga të gjitha trevat shqiptare, miq e bashkëpunëtor. Mirë se erdhët në natën e tretë finale të edicionit të 17 të festivalit Anadrenia Jehon 2018. Mirë se keni ardhur. Grupin e parë sot garues për natën finale është Shoqëria Kulturore Artistike Minatori dhe Qendra Kulturore në Prishtinë. Prezantojnë për ajush këto pike artistike. Valle e zanave që vjen nga Qendra Kulturore në Prishtinë, valle me kolazhet e obojes nga Shoqëria Minatori, si dhe prap kthehemi me valle në hije të mollës nga Qendra Kulturore në Prishtinë. I ftojmë skenë. Thank you.
Thank you.